Ir Schengen në momentin që do të përmbyllet procesi i demarkacionit, që është problem i mbrendshëm në Kosovë politik dhe ju një raportit të hapur të një kauzët hapur në raport me Malin e Zi. Unë sot kam diskutuar me kryeministrin Gjukanovic që komuruar për fitoren në të nënkoj ku shprehur zotimin ton për vazhdimin e bashkëpunimit të një fëqinësie të mirë dhe të raporteve tonë të bashkëpunimit për perspektivë euroatlantike. Për ne, si Kosovë dhe Shqipëri, është jetike që dhe mori ziti bashkangjitet NATO-s, edhe mendoj që këtë drejtime, këtë çështje do të përmbyllen të ardhmen e afërt të qytetarët e Kosovës, sikur të gjithë të tjerë. Pasi që të gjitha kriteret tjera i kemi implementuar. A ka kuraj qeveria e Kosovës marr përgjegjësi për zgjidhjen e problemeve të kufirit me Malin e Zi? Qeveria e Kosovës ka kurajin, ka marrë guximin, mendon dhe vlerëson që është marrëveshje e drejtë, e saktë, diçka tjetër në interpretimet politike dhe numri i deputetëve në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe qëndrimin kundër të listës srpske. Zoti president, një pyetje e fundit lidhje